Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Ja si të largoni dhjamin në pjesën e poshtme të barkut, me këta tre përbërës magji. Nëse keni vendosur vetes një mision të keni një trup me formë të shëndetshme, atëherë ju rekomandojmë që në ushqimet tuaja të përfshini edhe një pije të ngrohtë me kanellë, xhenxhefil dhe mjalt. Kjo pije njihet ndryshe si pija e zjarrit. Studimet kanë konfirmuar se erëzat si kanella, xhenxhefili dhe arat e myshkut ju ndihmojnë të ndiheni të ngopur më shpejt dhe ndiheni sikur keni ngrënë një ëmbëlsirë. Në këtë mënyrë do të keni më pak neps. Konsumimi i kanellës rregullon nivelin e sheqerit në gjak, përmirëson shëndetin e zemrës dhe funksionin e trurit. Xhenxhefili është një nga ushqimet efikase për një trup të formuar, duke qenë se përmirëson tretjen dhe ju ndihmon të mbani peshën trupore nën kontroll. Sipas studimeve, njerëzit që konsumojnë një pije të nxehtë me xhenxhefil pas një vakti ndihen më të ngopur. Pija e zjarrit është shumë e mirë për të qetësuar dhimbjet e stomakut. Ajo përmban dhe mjalt, ndaj rekomandohet kundër kollës gjithashtu. E mira e kësaj pije është se përgatitet shumë lehtë. Përgatitja e çaj. Merrni një shkop kanelle, futeni shkopin në çajnik me ujë të ngrohtë. Qëroni një copë xhenxhefili rreth 2 cm, priteni në feta dhe shtoheni në çajnik. Zjeni shkopin të kanelës dhe të xhenxhefilit për 20 minuta. Kullojeni dhe më pas shtoni mjaltin për një ëmbëlsues natyral. Mjalti nuk duhet të hedhur në ujë të nxehtë sepse humbet një pjesë të konsiderueshme të ushqyesve që ai përmban. Ju mund të zjeni sasi të mëdha të këtij çaji dhe ta mbani atë në frigorifer në kavanoza qelçi dhe ta pini gjatë javës. Përdorni 3 deri në 4 shkopin kanelle nëse planifikoni të përgatisni çaj për të gjithë javën. Nëse dëshironi, çajin e ruani në frigorifer dhe mund ta ngrohni sërish ose të konsumoni atë të ftohtë pas ushqimit. Kombinimi i këtyre përbërësve do të ndezë zjarrin brenda jush. Kjo gjë do të përmirësojë tretjen tuaj dhe do heqë stresat e dhjamit që gjenden poshtë barkut tuaj. Pas ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.